Në cilën fazë të regjistrimeve dhe aplikimeve jemi aktualisht? Aktualisht, sa po zhvillur faza e dytë e aplikimeve. Në përfundoj faza e parë e regjistrimeve, ku patëm një surit mirë, krahasuar dhe me vitet e kaluar pak më shumë se sa vjet. Dhe dje u mbyll faza e dytë e aplikimeve, ku aplikuan rreth 6000, pak më shumë se 6000 maturantë, të cilët do të jetë kontingjenti i ri i maturantëve që do të hyjë në procesin e garës për regjistrimet në universitet. Praktikisht, ky numër, pra këtë 6000 maturantë, është një numër i madh në krahasim me vitet e tjera? Diku kemi pasur diçka më shumë vitet e kaluara, por në varësi të ato aplikime, do të thonë, presupozohet është ai numër aplikantësh të cilët nuk kanë arritur dot të aplikojnë në raundin e parë, riaplikojnë për raundin e dytë. Kemi pasur rreth 4000, diçka mbi 4000 riaplikime dhe janë pak më shumë sa 2000 maturantë që janë aplikantë të rinj, që do të thonë mund të jenë nga grupi i vjeshtës, maturantë vitit kaluar dhe maturantë nga Kosova. Do të thonë nga numri i madh që është mbi 2000 maturantë, presupozohet që do ketë një numër të mirë të aplikantëve nga Republika e Kosovës.